Shumica e pozitave të larta në qeveri dhe në institucionet të tjera ekzekutive vazhdojnë të mbulohen me ushtrues detyre edhe pas 2 vite qeverisje. Kjo praktik është në kundërshtim me pikën 4 të nenit 30 të ligjit për shërbyes civil, i cili përcakton se në rast të mbetjes në një pozitë të lirë në shërbimin civil, ushtruesi detyrës nuk mund të emrohet më gjatë se 3 muaj. Si pas Institutit të Kosovës për drejtësi, qeveria po vazhdon të bëjë këtë shkelje sepse nuk ekziston një dispozit ligjore e cila e sankcionon mos respektimin e këti neni. Si pas ligjit për shërbyrë civil, në rast të mbetjes për cila do arsye në rast të mungesës e një shërbyrë civil në vendin e punës, atëherë ai personi më i lartë këtë rast e prori mund të emëroj ushtruesin e detyrës jo ma shumë se sa 3 muaj ditë. Po ma shumë se sa 3 muaj ditë, atër vetë mund të t'i vazhdohet këti mandate vetëm në raset e gjendet të jashtëzakonshme. Në kohën kur ne po zhvillojmë këtë intervist, nuk ka një gjendet të jashtëzakonshme në pozitat për cilat o ka mungesë të stafit, o nuk ka aplikime në një konkurs të caktuar, por ka vetëm neglizhencë sa i përket zhvillimit të konkurseve dhe në ndërkohë kemi mos respektim të ligjit sa i përket afatit për 3 muaj ditë. Por nuk kemi sankcion. Kur nuk ka sankcion, atëherë ministrit, ose qeveria në përgjithësi, ose autoritetet e tjera publike, po janë të lira që ta ushtrojnë përgjithësit e tyre si pas, kushtimisht, po e tham, qefit të tyre, po janë në respektim të ligjit, sepse neni 30 të ligjit për shqyrë civil, paragrafi 4, thotë qartë, jo ma shumë se 3 muaj ditë. Dhe kjo është shkruar në gjuhën shqipe, serbe edhe angleze. Që ministrat, qeveria edhe autoritetet publike e din këtë gjë. Nuk e respektojnë. Kjo është fatkeqësisht gjendja. Jakaj blerëson se kjo është një përpjekje e qeverisë për të kapur institucionet ose për t'i dirigjuar personat e caktuar në veprime jo ligjore. Kjo lënd të nënkuptohet që është e qëllimshme ose tentativ për të kap këtë institucion ose tentativ për të mirëmbajt atë person për me i kry detyrat të caktuar të cilat mund të mos jenë edhe në harmoni me ligjin, sepse një sekretar nuk e bën këtë gjë, po mund të bëj ushtruesi i detyres nën dyshimin se mund tjetë kushtimisht, po themi, i kërsnuar, dhe kjo përbën pastaj shkelje të ligjit. A i thot se ka qenë përgjithësi e kuvendit sankcionimi i kësaj shkelje e ligjore. Nuk ka një dispozit e caktuar ku mund të sankcionohet organi qeveritar në këtë ratë ministria ose qeveria e Kosovës, pse nuk po zbatohet ligji edhe pse këta zyrtarë rrinë në pozita e ushtrojnë këtë pozitë ma shumë se sa 3 muaj. Fatkeqësisht, kjo nuk është rregullu edhe në ligjin për zyrtarë publik, i cili tashmë është në gjykatën kushtetuese si rrjedhoi e dërgimit të disa deputetëve të këtij ligji, por konsiderojmë që në rast se të rrëzimit të këtij ligji, atëherë kuvendi do të ishte dashur që këtë çështje ta sankcionojë në kuptimin që taksativisht të mos lejoj që një zyrtar i lartë publik, siç është i sekretarit, siç është i drejtorit të përgjithshëm të ai institucion të funksionojë me ushtrues detyre. E thash edhe më herët, është e parazgjueshme me të ministrit, ushtruesi detyre nuk mund të ikë përgjegjësive të cilat mund t'i ketë edhe sekretari, por nuk është njëjtë përgjegjësia sikur se kishte me qenë e sekretarit, i cili kishte me u zgjedh përmes një procesi transparent, meritor dhe në raport me llogaridhënien ndaj publikut. Mbulimi i pozitave më të larta në shërbimin civil me ushtrues detyre sipas lëvizjes fol e cungon funksionimin normal të këtyre institucioneve. Këto institucione vazhdojnë të jenë të cunguara, ta them ashtu, nga stafi i cili nuk është rekrutuar është në periudhën kohore të parapom edhe si rrjedhoi edhe punët në këto institucione nuk mund të jenë në nivelin e duhur. Them këtë sepse kur je ushtrues detyre edhe nuk mund të bësh plane afatgjate sepse nuk e din deri kur do të zgjat periudha e qëndrimit tënd në atë institucion dhe si pasojë do të kem njerëz në pozita zëvendës apo ushtrues detyre siç i kemi thënë zakonisht që nuk mund të projektojnë projekte afatgjate në këtë rast në institucionin ku janë pikërisht duke qenë se janë vetëm zëvendës dhe nuk e kanë fuqinë e një zyrtare me kompetencat plota në atë pozitë. Fajtor për këtë demollin imani lë qeverinë.
Am fakt i shërbën pushtetit, është përkeqardhje që shumë konkurset, sidomos të sekretarëve në përministri dështojnë, pak edhe të bordove të ndryshme, të agjencive të ndryshme dështojnë. Kjo në farë mënyrë është edhe për fajin e qeverisë, sepse kemi një qeveri me një shumicë, ta them ashtu absolute, që i ka dhe numrat në kuvend për të votuar kandidatët e përzgjedhur, mirë po e ka shumicën edhe në qeveri dhe nuk ka nevojë në shtat të bie dakord me një partner të koalicionit, siç kanë qenë problemet në të kaluarën, kur edhe kemi pas problemet e tilla se nuk janë dakordu për emra se cilë të bie në pozitat të ndryshme. Fol nuk u beson në tërsi arsyetimeve të ministrive se këto konkurse kanë dështuar në mungesë të kandidatëve të duhur. Si pas kësaj organizate, konkurset kanë dështuar sepse qeveria nuk i ka përfilur vlerësimet e projektit të ambasadës britanike për rekrutim. Mund tjetë pak e vërtet, po edhe në anën tjetër, keni parasysh, në shumë pozita, pavarësisht rekrutimit të asistuar ose të ndihmuar në këtë rast nga ekspertët britanik, nuk emërohen personat që vlerësohen me mësë shumë tipike nga këta ekspert. Do të prapë që ndrën e njëjta gjë si në të kaluarën edhe në qeveritë e kaluara, që personat meritorë nuk vendosen në pozita për cilat aplikojnë.